Dita botërore e veshkave është një nismë përbashkët e Shoqatës Ndërkombëtare të Nefrologjisë dhe Federatës Ndërkombëtare të Fondacioneve të Veshkave. Dita botërore e veshkave shënohet që nga viti 2006. Sëmundja kronike e veshkave është e njohur si një nga problemet kryesore të shëndetit publik në mbar botën. Një ndër qëllimet kryesore të ditës botërore të veshkave është ndërgjegjësimi për shëndetin e veshkave, të nxjerrë aplikimin e metodave për zbulimin e hershëm dhe parandalimin e problemeve me veshkat për të parandaluar kështu problemet e mëvonshme, vdekjet dhe invaliditetin nga insuficienca kronike renale ose kardiovaskulare. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit që na ndiqni në emisionin Enciklopedi Mjekësore, një emision i cili i dedikohet shëndetit. Në krye të këtij emisioni u patët mundësi të ndiqni një kronikë e cila në fakt sjell në vëmendjen tuaj shëndetin e veshkave. Do të sensibilizojmë gjatë kësaj bisede me një doktoresh të cilën unë kam të ftuar dhe kam kënaqësin time që të ndaj bisedën dhe këshillat me të në këtë emision. Është Marsida Duli, nefrologe. Faleminderit për ftesën e emisionin tuaj. Ju përgëzoj për iniciativën dhe për emisionin tuaj për gjatë këtyre kohëve, për gjatë këtyre viteve. Është një vlerë e shtuar në lidhje me sensibilizimin dhe me edukimin e pacientëve lidhur me patologji të ndryshme. Edukimi shëndetësor është shumë i rëndësishëm, pasi në të gjithë patologjitë parandalimi i sëmundjeve është më mirë, është më efikas se sa trajtimi i pasojave dhe i komplikacioneve të sëmundjeve. Doktoresha, në datën 9 mars është dita botërore e veshkave, një ditë e cila është krijuar ENKA-s që në vitin 2006 për të ndërgjegjësuar njerëzit në kujdesin e shtuar ndaj veshkave si një organ jetik. Por sot ne sigurisht do të flasim në përgjithësi për veshkat, për sëmundshmërinë më të shpeshtë. Çfarë mund të themi? Në fakt, dita ndërkombëtare e veshkës, dita 9 marsi, po dhe gjithë muaj, në fakt, ka qenë një muaj sensibilizues. Një muaj sensibilizues gjithë përfshirës nga gjithë aktorët dhe faktorët e sistemit tonë shëndetësor, lidhur me sëmundjet e veshkave. Referuar studimeve të fundit në botë, rreth 1/10 qytetarë të botës vuaj nga sëmundjet renale kronike. Të qenit i sëmur me sëmundje të veshkës do të thotë që në një të ardhme shumë të afërt pacientët tanë mund të bëhen end stage disease, mund të bëhen pacientët cilët mjekve për terapi, mjekve nefrolog, e vetëmi armë që ngelet në dorë është terapia zëvëndësuse renale, pra fjasin për hemodializën, për dializën peritoneale, apo dhe transplantin. Në fakt, vitet e fundit po rritet me hapa galopante numri i të prekurve dhe i të smurve që vuajn nga smundjet e veshkave. Kjo një nga një sër faktorë, si genetik, ashtu ambiental, po edhe situacional të periudhës që ne po kalojmë. Në fakt, mos diagnostikimi, mos trajtimi në kohë, në duhur dhe adekuat i sëmundjeve të veshkave, shkaktojnë dëmtim kronik dhe rritje të vdekshmërisë. Dhe pritet të referuar studimeve të fundit që në vitin 2040 të jetë të rënditet shkaku i 5 në botë për vdekshmërinë. Pra nga sëmundjet e veshkave. Doktoresha, mund t'i përmendim disa nga sëmundjet më të shpeshta? Veshka ka një sëmundshmëri të lartë dhe të shumë llojshme. Në fakt, duke filluar nga sëmundjet gjenetike, duke filluar nga sëmundjet të cilat transmetohen gjenetikisht, apo sëmundjet e tjera të lindura, për veshka mund të përmendim e njësar patologjisë të cilat klasifikohen në akute ose në kronike. Në përgjithësi të gjithë patologjitë të cilat fillojnë në fillimisht si akute, nëse nuk trajtohen, ato vijojnë dhe përsëriten herë mas here, duke u shndërruar në sëmundje kronike. Por, njëkusisht, ndër sëmundjet më të prekshme, më të zakonshme që ka veshka, që vuan një pacient, janë gurët në veshka, infekcionet në veshka, këta janë më të shpeshtat, më ato që hasen më rëndomt në praktikën tonë klinike, se cili në jetin e ti mund të ketë provuar kolikat, dhimbjet e veshkave nga gurët, apo dhe shqetësime që shfaqen nga infekcionet urinare. Por, njëkusisht, edhe një pjesë e madhe pacientëve të cilët të vuajnë kryesisht nga diabeti,
që në rastet po rriten si të diabetit ashtu edhe të dëmtimit të veshkave nga diabeti. Pra mund të themi që sëmundjet të tjera mund të shkaktojnë në një farë mënyrë edhe dëmtimin e veshkave. Janë të ndërlidha, veshka është shumë e ndjeshme, ndaj të gjithë patologjive, kryesisht nga diabeti, nga hipertensioni dhe sëmundjet e zemrës dhe të aparatit pra kardiovaskular. Është shumë e ndjeshme dhe shumë e prekshme, që në fazat e hershme. Njëkohësisht, veshka është shumë e prekshme edhe nga sëmundjet e tjera sistemike, nga sëmundjet autoimune, si lupusi, sarkoidoza, por njëkohësisht veshka është e prekshme edhe gjatë shtatzanisë. Kemi shumë patologji të cilat shfaqen gjatë shtatzanisë, prandaj është rekomanduar që edhe gjatë shtatzanisë të ekzaminohen, të vlerësohet aparati urinar, qoftë me analiza urine, qoftë me analiza gjakut, të përmbajë vajtë. Do të edhe përpara, doktoresha? Që përpara, absolutisht. Që të gëzojë shëndetë mirë nëna dhe fëmia. Po, kjo është depistimi më përparshëm para. Sidomos kur janë shtatzani të planifikuara, mund të bëhet një depistim, një vlerësim, një çekim edhe aparatit urinar që të mos u vuaj nga komplikacionet. Meqense jemi tek shtatzania, një nën e cila ka probleme me veshkat, a mund të ketë, po themi, edhe një shqetësim të shtuar gjatë muajve të shtatzanisë për sa i përket edhe mjekimit? Apo jo, pra duhet të vijoj mjekimin, por kjo besoj gjithmonë në vlerësim edhe me mjekun specialist, por edhe me obstetër ginekologun duke vlerësuar në përgjithësi shëndetin e nënës, apo jo? Po, në fakt, në varësi të situacionit, situatat janë shumë relative, që ose janë sëmundjet të më përparshme, të cilat normalisht dhe janë të ndërgjeshme që vuajnë përshëm nga një sëmundje i autoimune, në përgjithësi kanë nevojë për një këshillim për një planifikim familjar. Në mënyrë që, domethënë, në mënyrë që shtatzania të ketë një mbarvajtje, sepse më së shumti të gjitha komplikohen si pasoj e fillimit të shtatzanisë. Duhet të ketë një planifikim dhe një organizim i terapisë i ekipit mjekësor në mënyrë që të shkojë sa më mbar për mbarvajtjen edhe të shtatzanisë. Dhe si pas rastit, ka raste dhe që mund të ndërpritet ose mjekimi ose duhet të ndërpritet edhe shtatzania në varësi të situacioneve. Nëse rrezikohet në jeta e nënës dhe e fetusit, kjo është shumë specifike. Prandaj pra duhet konsultuar bashkërisht të dy mjekët specialistë. Kontakti i ngushtë me mjekun nefrolog, me mjekun obstetër ginekolog në çdo rast kur vendoset me vendimi për të realizuar një shtatzani në të ardhmen. Doktoresha, le të ndalemi konkretisht tek gurët në veshka. A mund të themi se ka grup mosha të caktuara që preken nga kjo problematik? Në fakt, gurët në veshka janë patologji e shpesht. Shpeshherë qytetarët e marrin vesh që kanë kristale apo gurë, siç thonë edhe në gjuhën popullore, kur bën një ekzaminim rëndom të ose periodik ekografik, edhe verifikojnë që kanë ca kristale, kanë ndonjë gurë. Në përgjithësi në fazat fillestare nuk është se paraqesin në shqetësime, nuk është se kanë shqetësime. Por, shkaqet e formimit të gurëve janë të ndryshme dhe rëndësishme është që në momentin që zbulohen gurët apo kristalet, është e rëndësishme që të bëhet një studim metabolik i natyrës së gurit, që do thotë që ne duhet të kuptojmë, pacienti së bashkë në bashkëpunim me mjekun specialist nefrolog, duhet të kuptojë natyrën e gurit, që mënyrë që të ndërhyjë në kohë në një mënyrë ndërhyrje adekuate, përmes një diete ushqimore specifike të personalizuar, përmes një terapie të personalizuar që të mos vazhdoj formimi kristaleve i gurve, që këto kristale, këto mikroelement dhe oligoelement të mos bashkohen, mos kristalizohen dhe të mos formojnë gurët. Se me formimin e gurve pastaj ndërhyrja, me fillimin e dhimbjeve, shqetësimeve, pengesave që shfaqin të gurë në traktin tonë urinar, terapia e vetme ngelet kirurgjia. Pra, në momentin që zbulohet prania e kristaleve, duhet ndërhyrë me njëherë në terapi konservative, terapi pa ndërhyrje, pra që të mos shkojmë tek ndërhyrjet me shkrirjen e gurva apo me kirurgjin. E rëndësishme është të zbulohen në kohë, të trajtohen dhe të studiohen dhe të bëhet një terapi dhe dietë
adekuate e personalizuar rast pas raste. Pra ju po thoni në këtë mënyrë duke parë edhe llojin e gurve. Bëjmë një studim metabolik, shikohet natyra nëse janë gur kalcik, nëse janë gur orate të acidit urik, janë kalcium oksalate, kalcium fosfate, apo janë të cistinës, a janë struvite, pra ka disa lloje të ndryshme gurësh. Nuk është e vështirë, është lehtësisht e zbulueshme, e studiueshme edhe profili metabolik i këtyre gurëve, duke përcaktuar natyrën, shkakun e rritjes të këtyre elementeve që shkaktojnë formimin e gurëve në gjak përmes analizave të gjakut dhe të urinave 24 orëshe, ne arrim të studiojmë natyrën e gurit, origjinën, shkakun dhe duke eliminuar shkaqet dhe shpeshherë edhe me terapinë ndihmëse ne arrim që të minimizojmë shfaqjen dhe formimin në vijim të gurëve të mëtejshëm. Pra kombinimi e ekzaminimeve për të dalë tek diagnoza dhe kombinimi i terapisë. Po, të personalizuar rast pas rasti. Sigurisht. Por cilat janë simptomat kryesore? Klinika e gurëve në veshka është specifike, ajo fillon me një dhimbje e cila është e përqëndruar në pjesën e mbrapme të shpinës, në poshtë harkut të brinjve dhe përpas rezatohet i radiohet, pra në pjesën e përparme të barkut, në fundin e barkut dhe mund të rezatohet njëkohësisht edhe rrëz kofshëve. Ajo ndjekë pacientët pra vijnë duke thënë më përhapet dhimbja. Më përhapet, fillon nga mbrapa, më përhapet dhe deri në fund të barkut dhe mund të rrezatohet ke kofsha. Kjo është trajektoria normale ureterit, ku në raste kur guri shfaqet dhe pengesa, mund të mbivendosen infeksioni, fillon një temperaturë, mund të shoqërohet me nauze, me të vjella. Shpeshherë pacienti thotë kam shqetësime me urinimin, urinoj pak dhe shpesh, urinoj me djegje, kam dhimbje gjatë urinimit, ose edhe ka ndryshuar edhe ngjyra e urinës, dhe shumë dhe disa ndryshimet e tjera, lodhje, këputje, nga pasojat nga temperaturat. Në këto momente, kontakti i parë që duhet bërë është kontakti me mjekun specialist dhe përmes një ekzaminimi imazhik që është ekografia, që është first line, është linja e parë, e me një hershme, realizohet e padhimshme, realizohet në praktikën ton të përdiqme mjekësore, mund të evidentohet prania e gurve, e kristaleve. Dhe më pas, teknika më e zgjedhur është teknika përmes skanerit, CT-s, e cila është ajo që i vendosë vullën, po kjo është në një fazë më të thellë diagnostike. Doktoresha, cilat gjini janë më të prekura? Cila gjini është më prekur për themi që të krijojë gurë? Në përgjësi, letësisht, nuk është se ka një diferencë të madhe midis gjinive, letësisht janë meshkujt më të prekur se sa femrat, por në përgjësi, predispozicioni gjenetik luan rolin kryesor në shfaqjen e gurëve, njëkohësisht dieta ushqimore është shumë e rëndësishme, në përgjithësi dieta mezetare nuk e favorizon në mos krijimin e gurëve, përkundrazi, sepse ne në dietën tonë kemi të pasur me kripën është konsumohet goxha, se kripa nuk është vetëm në gjell, po kripa ndodhet edhe në gjitha gatimet dhe jashtë ambienteve, përdorimi i fast foodeve, ushqimeve të cilat janë pikante, sasi, ose marja dhe suplementeve, ka patur ca përjulla gjatë Covidit, ku janë përdorur suplemente në sasi të tepërta të pa kontrolluara në fakt, po njëkohësisht edhe mos hidratimi i duhur ruan në rol kryesor në formimin e gurëve. Mos hidratimi, mos qarkullimi në veshkë krijon mundësinë e bashkimit të kristaleve. Pra nuk merr lëngjet e duhura. Ka pra probleme, po themi, edhe me pastrimin e veshkës dhe me krijimin e gurëve apo jo? Po, personat e cilët nuk konsumojnë sasi të konsiderueshme, 1.5 deri në 2-2.5 litra, kjo është në varësi edhe të temperaturës, në varësi të stinës ku jemi, sepse normalisht në verë sasia rritet e konsumit të lëngjeve të likideve, pasi edhe dehidrimi, temperaturat, djersitja, humbasim lëngje, kështu që nevojat për marrjen e lëngjeve shtohen gjatë sezonit të verës dhe mund të paksohen gjatë sezonit dimit për shkak të temperaturës të ftohta.
bien nevojat për hidrim. Po njëkusisht, dieta ushqimore është kryesorja, duhet paksoj natën se natën me rritë për shëndrimin e kalciumit që eliminohet për mes veshkës, dhe çështja e rëndësishme është edhe aktiviteti fizik, i cili, jeta sedentare, obeziteti, ndikojnë të gjitha negativisht në formimin e gurëve. Doktoresha, periudha e COVID-19, si ka ndikuar te ky organ? Pandemia e COVID-19 që la më pas pati impaktin e saj në rritjen e numrit të sëmundshmërisë, në numrit të pacientëve që vuajnë nga sëmundjet e veshkave. Kjo në sasaj të disa faktorëve. E para, në radhë të parë, gjithë sistemi shëndetësor, të gjithë mjekët ishin të fokusuar në trajtimin e patologjisë në fjalë e infeksionit nga COVID-19. Gjithë fondet ishin të alokuara në terapitë adekuate për COVID-in, me numrin e hospitalizimit, shtrimet ishin të dedikuar për COVID-19. Shumë spitale u përqendruan vetëm në pacientë që vuajnë COVID-19. Dhe një farë mënyre të pati një farë humbjet vëmëndjes lidhur me patologjit, jo vetëm të veshka, por të gjithë patologjit e tjera kronike që vuanin pacientët. Por nga ana tjetër edhe vetë pacientët pati një farë ngurimi, pavarësisht se dinin që vuanin nga smundjet kronike, hezitonin të shkonin të bënin analizët, takonin mjekun e tyre, specialist, si pasoj e frigës që kishin se mos infektoheshin, pra shmangën nuk aksesonin në nivelin e duhur shërbimin shëndetësor në kohën e duhur. Nga ana tjetër, edhe COVID-i vetë, si infekcion që tashmë kalonin individet, pati pasoj edhe në aparatin urinar. Pra ka patur shumë raste, sepse jo vetëm mushkëria prekesh nga COVID-19, por edhe veshka ishte një organ topik i cili u dëmtua gjithashtu nga COVID-19. Po nga ana tjetër, edhe terapi që përdoreshin, terapi të gjata, hospitalizimet të gjata, antibiotikët për një kohë të gjatë, të gjitha influencuan që pacientët që kaluan COVID-19 patën trajtimet në varësi dhe të gjendjes së tyre shëndetësore, patën komplikacionet e tyre në veshka. Të gjitha këto faktorë ndikuan në rritjen e numrit të pacientëve që vuajnë nga sëmundjet e veshkave, si dhe kronicizimin e tyre. Besoj edhe persona që ishin me dializ, apo jo, doktoresha? Po pa tjetër. Po pa tjetër. Ose dhe ata që kishin bërë transplant, duhet kishin një kujdes të shtuar gjatë asaj periudhe. Kujdesi i pacientëve, pa tjetër, se janë një grupi cili janë vulnerabël, janë shumë të ndjeshëm, dhe normalisht për qëndrimi i vëmendjes është maksimale në këto grupe të pacientëve. Le të flasim për insuficiencën renale, doktoresha. Konkretisht për simptomat dhe shkaktarët. Insuficienca renale është një fazë e sëmundjeve të veshkave e cila shoqërohet me mos funksionimin e veshkës. Pra, veshka humbet funksionin e saj. Veshka është një organ shumë i rëndësishëm, e cila ka funksion ruajtjen e ekuilibrit hidrik, ruajtjen e ekuilibrit acido-bazik, elektrolitik të trupit të njeriut. Prishja edhe mos funksionimi i veshkës përkthehet në një disbalancë të gjithë organizmit ton. Në fakt, insuficienca renale klasifikohet në insuficiencë renale akute, të pra që ndodhë me një herë, nuk ka patur një sëmundje të më përparshme të veshkës, po shfaqet njërët me një hershme, ose insuficiencë renale kronike, që janë pacientë të cilët, e themi ndryshe në sëmundje renale, që vuajnë me sëmundje renale kronike, pra që ka një funksion të dëmtuar të veshkës, por janë një stat të caktuar dhe në varësi të kohës dhe parametrave të tyre, ato stadifikohen nga stati parë deri në statin end stage, themi stati 5, ku aty më pas nuk kemi se armë tjetër përveç se terapisë zëvendësuese, hemodializës apo transplantit. Në rastin e parë, kur bëhet fjalë për insuficiencë renale akute, në përgjithësi janë të rikthyeshme. Mund të ketë nevojë për ndonjë ndërhyrje përmes seancave për të përmirësuar
përveç terapisë medikamentoze që realizohet, mund të ketë nevojë edhe për situata që si pasojë mos ekuilibrit të këtyre, siç e përmenda, ekuilibrit acidobazik apo elektrolitik mund të nevojitet edhe ndërhyrje përmes dializës, por që nuk është e vazhdueshme. Mund të jenë të disa seanca të njëra pas tjetrës, por që mund të rikthehet funksioni i veshkës, pra rimer funksionin e vetë, si pasoj e shkaktarve që shkaktun të precipitim akut themine, këtë dëmtim akut të veshkës. Ndërsa, nëse persiston, më pas shndorrohet në një smundje kronike, pra në insuficiencë kronike të veshkës, veshka vuan në mënyrë të vazhdueshme. Pra, nëse dëmtimi parametrave dhe vlerat e rritura të toksinave në gjakë persistojnë mbi 3 muaj tek një individ që më përpara ka qenë shëndosh. Në fakt, faktorët precipitus të funksionit të veshkës, ku bëhet fjalë për rastet e minjëhershme, janë të shumë llojshme. Një precipitim mund shkaktojë edhe një infeksion, precipitim funksionit, pra një insuficiencë renale akute, që më pas me përmirësimin e situatës mund të rikthehet ose dhe jo. Mund të shkaktojë edhe një gur, një infeksion, pra. Mund të shkaktohet një përdorimi i antiinflamatorëve jo steroid, që janë painkillers apo qetësuesit e dhimbjeve, që i përdorin për kohë të gjata pacientë që ruajnë ibuprofeni, voltareni apo oki, që e përdorin në mënyrë të pakontrolluar, në mënyrë të pamenaxhuar jashtë këshillave mjekësore. Që shpesh herë mendojnë se nuk japin efekte anësore, duke qenë se mund të blejnë pa recetën e mjekut, por që në fakt ka efektet jashtëzakonshme në aparatin urinar. Mund të jenë gjendje të ndryshme infektive, mund të jenë medikamente të tjera të cilat shkaktojnë insuficiencë renale akute. Doktorisha, në fakt edhe pak më parë ju thatë janë sëmundjet autoimune, të cilat edhe mund të shkaktojnë probleme në veshka, dhe persona që marrin këto medikamente për të qetësuar dhimbjet mund të bëhen edhe pasojë edhe dëmtimit akut, bëhet faktor. Sepse ata që kanë dhimbje reumatizmale përdorin shumë nga këto antiinflamatorë, antiinflamatorë. Dhe për kohë të gjatë apo themi me vite të tëra. Nga ana tjetër shkaktojnë edhe dëmtime glomerulare, sëmundjet autoimune, siç është lupus, artriti reumatoid, si organi ka shumë sëmundje të cilat përveç se sëmundjes bazë që shkaktojnë dëmtime të filtrit të glomerulit të veshkës, nga ana tjetër edhe terapitë që përdoren për to dëmtojnë veshkën në formën e insuficiencës renale. Doktorisha, ju thatë folët pak për trajtimin, por a ka ndonjë mënyrë që personat ta parandalojnë? Në fakt, mënyra më e mirë është përkujdesja, është parandalimi. Si mund ta parandalojmë? Nëse një individet janë të shëndetshëm, mënyra më e mirë për ta parandaluar është që të çekohet, pra që të kontrollohet herë pas here. Secilit nga ne që nuk është në djeni, që vuan nga smundje e veshkës, e rëndësishme është që të çekohet të paktë një herë në vit. Mjafton një analizë urine, një analizë gjakut dhe një eko aparatit urinar. Ndërsa për pacientet të cilët janë në djeni dhe janë të diagnostikuar një smundje nga veshkët, e rëndësishme është që kontrolli dhe ndjekja progresive në mënyrë të vazhdueshme të kontrolluar duhet të bëhet nga mjeku nefrolog specialist. Në asnjë mënyrë nuk duhet të shkuten kontaktet nga mjeku nefrolog për çdo eventualitet, për çdo ndryshim, për çdo luhatje, si të klinikës ashtu edhe të parametrave të analizave. Mund të përmbledhim shkurtimisht edhe diçka në lidhje me infeksionet urinare. Infeksionet urinare në fakt janë një ndër patologjitë që ne trajtojmë më së shumti në praktikën tonë të punës së përditshme. Në përgjithësi gjinia femërore është më e prekur se sa gjinia mashkullore për shumë shkaqe si edhe të afërsisë me traktin gastrointestinal, për aktivitetit seksual, pra ka një sër shkaqe, higjiena absolutisht, të cilat shpeshtësinë kanë më të lartë ke femrat se sa tek meshkujt. Në përgjithësi si shkaqet e infeksioneve urinare janë në radhë të parë pa diskutim me higjienën, por nga ana tjetër lidhen me nivelin e hidrimit, pra duhet personat të cilët nuk konsumojnë sasi të konsiderueshme, të duhur, sasin e duhur të lëngjeve gjatë 24 orësh prirën më shumë për të zhvilluar infeksione urinare, apo edhe disa
individ të cilën bajnë urinimin, bajnë gjatë urinimin, normalisht kontaminohet edhe sasia urinës që ndodhet në vezikën urinare, po njëkohësisht edhe faktor të tjerë, për shembull rastet të tjera që kanë anomali strukturore të traktit urinar, të cilat të mund të shfaqin infeksione urinare të herë pas hershme. E rëndësishme është që këto infeksione të parandalohen, të parandalohen dhe të trajtohen kur janë infeksione të traktit të poshtëm. Pra, infeksioni nuk është përhapur në rrugët e sipërme të urinës, që do thot ureterë dhe në veshka, që më pas shfaqet me klinik, po, që më pas klinika dhe ndërhyre terapia është më severe në rastin kur shfaqen infeksionet të rrugëve të sipërme, pielonefritet akute apo qoftë edhe kronike, nëse ato do vijojnë dhe kronicizohen më pas. E rëndësishme është që të trajtohen në mënyrën e duhur. Trajtimi në mënyrën e duhur parashikon realizimin e analizave të urinave të sakta, si dhe mbjedhjet përkatëse për të identifikuar mikrobin, dhojin dhe antibiotikur terapin adekuate me sasin normale ditore të trajtimit të mikrobeve. Është shumë rëndësishme të marrim një mesazh nga ju, doktor Esha. Mesazhi pikërisht për të gjithë ata që ndoshta vuajnë nga sëmundjet e veshkave, nga një sëmundje e caktuar, por, si që thatë edhe në krye të bisedës, është më mirë të parandalojmë se sa të trajtojmë. E në fakt, jemi në këtë emision për të ndërgjithsuar të gjithë njerëzit dhe një mesazh nga një mjeke nefrologe do vlente shumë. Mesazhi imi drejtohet si qytetarve, të cilët duhet të kenë kujdes për vlerësimin a aparatit të tyre urinar dhe jo vetëm, nuk flasim jo vetëm për një sistem, për një organ, por për gjithë organet e tyre, ndërsa për gjithë pacientet të cilët të buajnë nga sëmundjet e veshkave, kontakti duhet të jetë sa më i ngushtë me mjekun nefrolog, të gjithë pacientet që i buajnë nga diabeti, nga hipertensioni dhe sëmundjet kardiovaskulare duhet vlerësojnë aparatin e tyre urinar, funksionimin e veshkës, sepse të pasurit një sëmundje kronike të veshkës, edhe aq më tepër arritja deri në stadet më të përparuara të këtyre sëmundjeve, ku terapia zëvendësueshme është e vetmja armë që na ngelet në dorën e nefrologëve, është një kosto shumë e lartë si për individin, familjen, shoqërinë dhe për sistemin tonë shëndetësor. Doktor Esha, ju falenderoj shumë për kohën që na dedikuat dhe këshillat e të gjitha informacionet që i keni dhënë sot shikuesve të emisionit Enciklopedi Mjekësore. Ishte kënaqësi për kënaqësia ime gjithashtu. Shikues të nderuar, mbyllim këtu minutazhin e rezervuar për emisionin Enciklopedi Mjekësore. Do të kemi takime të tjera shumë interesante me tema të ndryshme, të cilat gjithmonë vlen për shëndetin dhe për jetën cilësore. Bashkë miropafshim.